Pas lajmit të hapjes të filialit të kompanisë së njohur gjermane Nexans në ish fonderia e uzinës mekanike bujësore, e cila do të hapë rreth 1000 vende të reja pune, vjen një tjetër lajm i mirë për Korçën. Kryetari i bashkisë Sotir Aşfilo ka nënshkruar ditën e djeshme një marrëveshje për një qendër të re të markatës ushqimore në Korçë. Lajmi bëhet i ditur nga vetë kryetari në rrjetin social Facebook. Bashkia Korçë në partneritet me Agjencinë për Zhvillim Rajonal, Institutin Adriapol, rajoni Puleas, Itali, me financim të JATSAS dhe mbështetjen e Ministrisë së Financave, do të ndërtojë pran ambienteve të ishu më bës një qendër e re markatës ushqimore. Korça Food Hub do të ofroj Korçës dhe rajonit një mundësi për shkëmbim eksperience nga rajoni Puleas e Italis përsa i përket sektorit të bujësis dhe markëzimit. Ky projekt do të ofroj fermerve, shitësve me pakit dhe konsumatorve një qendër të standartizuar ku të trektojnë produkte ushqimore të zonës si dhe të rivitalizojnë traditën e ushqimeve të saj.